çfarë? Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Këtë javë. Urdhëroni jemi uluni. Mirëmbrëma vajza. Mirëmbrëma, mirëmbrëma vajza, mirëmbrëma. Si jeni? Si jeni Doris? Si? Të gjitha të zeza sot. Po sot jemi po, a di pse? Se sot nuk e di, domethënë kam gjithë javën që merrem me një gjë kështu, që duket e zezë, po në fakt është e bardhë. Ashtu, ha? Po. Çfarë je marr këtë fundjavë, po Juli? Sa i lumtur që jam me xhep, sa i lumtur që jam me xhep, më në fund po bëhet ata realitet. Çfarë ndodhi më? Po bëj ca letra, xhemi në përgjithësi. Po. Do ikësh në Gjermani? Jo. Si, edhe një herë. Po bëj thash ca letra, po heq dorë nga anështësia shqiptare, është e thjesht historia. Kaq. Ku do shkosh më, Juli? Do marr anështësi tjetër. Si jo them se ma kopjoni si ide. A, po ta shi e njëse, thua e drejnë fund. Atër që ta din gjithë publiku këtu që ta ndjek në fiks fare, sonde këtu në Top Channel, ta din vajzat, Doris dhe Luisa, ta dish dhe ti Gjemi, unë nga mas 6 muaj që tutje, do jem në shtetas i shtetit më të ri që do bëtë brënda në Shqipëri. O, Zot. O, Zot. I shtetit Bektashi. Po nuk është krijuar akoma, nuk është krijuar akoma. Një lafu tha. Po ka thënë ai, më ka thënë i madhi, baba jo shpirtëror, e ka thënë. E ka thënë për New York Times. Nuk është bër ende shteti. Nuk është bër, po e di historinë e shtetit, e di si ka lindur kjo. Po ta duam këtu tani të lutem. Po sa t'ia shpjegoj pak publikut, si fillim ka qenë në Turqi. Po tash do na kthesh mbrapsht tani në shekullin e 13. Po tani mos ta kthej kaq. Po dalim ti, po çe ngjajmë çik si intelektual mi, ngjajmë si intelektual që i din ca gjëra. Ha? O, Juli, po çna duhen e këto, po popullin, ma popullin e ka pytur njeri? Shit, që thot, popullin, thot, po kush e pyt popullin sot me Gjemi, ha? Po a i s'pyt vetë në vetë, pysi popullin, ha? Thua ti që se pyt njeri popullin. Morë desh, për qarë. Edi, do të bëjë shtetë Bektashian. Qa vule? Ja, aji komunisti. Kush? Babamondi. Po pësit? Ka qenë oficer komunist. Sta gjithë shkredi, Edi Rama kërkonë është. Sta gjithë Babamondi. Ky baba Edi do. Edi është katolik. O, bene strak fërla. Dhe të bëja që. Do me të një ka thënë a i të që? Do me të në shkëshu. E kuptove, e kuptove. Do me të në... O, e qëtë? O, aktualisht, në ka ka pa pregatit. Kja po? Po pasaj. Tani, është më mirë t'je me Babamondin apo me baba Edin, tani, këtu është problemi. Nuk t'jo, ke po zborë në njerë. O si jo s'kam bërë zborë. Babamondin ka qenë komandant zborë. Ma të e. Po vazhdojnë gjesh. Ajo është një mështetje për ata. Ne respektojmë. Ti e dakord? Po, besa se... Me mendimin e... Po, po. Mendon, ashtu dhe me lejnë të lirë, Mikael. Edhe ti këtë mendim ke? Po. Edhe këtë e thot një? Intelektual. Unë ju sfidoj juve ndershmërin të uaj. Kjo mund tjetë modeli më i kejtë themo, që thot Rama, që propozon. Pse? Se shive në interesa politika, në perspektivë. Po, po. Ti që ka politikë në të mesë? Po, po që kujton ti? Do në bëj shtetë, jo? Një mini shtetë, një miniatur, një fragment, një gjë pa varur. Një gjokë. Një gjokë. E ti ka është baba mondi ti? Ti vje ka kjo? A i është në kukësi nga anë Saliut. Urdo? Sa po në shtetë Saliu, a i do bëj në kjo shtetë që është edhi po kjo në shtetë për të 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 Shtetë nuk bë një i kjo veqë në vejit. Jetër histori i kjo... Ta e që të teket boj, që poplej për balo. Vëtëm të mdo që e bën në këto vëndit. Urdro? Dhe asë një tjetër. Urdro? Vëtëm të mdo që e bën këto vëndit dhe jo e djera ma. Këmë re vesh? Po të mdo që është më mirë se gjithë, atë e tjeshtë, a është për komunistë. Që është më mirë, pa baba Edi, në është qimi hema. Po t'jesh më baba Mondin? Ja. Po e na është unë e hi, do themi është me i kejtë dhe hi. Mirë sa provojmë nga në qitë. Ne hina mi letë e kina provojmë në gjithë mojë. Qështë komikë së ndërbejo të kina provojmë. Pra ne nuk kina, ne hina popull të katë, mund vje kejtë atë të zhëmë pjesari kësaj. Jemi kotë, e? Jo kotë. Ikë se erdi policia më duke. Popull i burë. Më mirë të kemi baba Mondin apo baba Edin. Pa, ha. Ah, po është e që shumë e zëmër lere fare. Më i mje ka qenë baba faja. Ma të nishë. Që të se përmenin, dhe që uje mirë. Se luftoj, bo një luftën edhe i thati me nderit, që ishte, luftova, të që unë të dojën tina. A i ishte i pajtë dhe që me bobe të shqit, në vete. Erdi të gjitha të shqit, e bo në këtë ishë oficeri. S'kemi në një gjithë keqe këtu? Asë që s'kemi. Asë që keqe? Mënimi im është si të thoje dirama, aje ka ndorë.
Je burë i zgjuar. Je burë i zgjuar se e di që s'po ndot gjeti. Ja. Të kish vajtë në mëndi që do t'a bënde këtë, edhe këtë do t'a bënde. Po një edhe ma i me nëmër të punë, pa ne përse të vrasi me ne dim gjenë se të betë. Me të vrasi, me të vrasi mëndi. A i që pari, e te kemi zgjithë parë me. Më mirë me baba mëndi, në me baba edhi në të shtit. Baba se jam, baba kam sa dipu në. A të falë. Linja për një studio. No, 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 please. Pa, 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 Hajde mos e kemi hallet tjera, o zotë, i kemi hallet tjera. Forcohet edhe imazhi Shqipërisë, si një qendër tolerancës fetare, se kjo është, besa kjo do jetë. Nëse vlen për të parë që do bëhet në 100 vite të arshme me këtë shtetin e rrisë. Okay. Dëgjo, ti e do një thënie dite tani, apo? Unë qas dua, tash. Qas dua. Përveç letrave. Dua dhe... Dëgjo. Vite tona më të mira zgjasin vetëm disa muaj. Nuk është për të martuarit, besoj. Do të thonë, kam ja 6 vitet e mia më të mira që kanë zgjat 2 muaj. E kupton? Ai mban mend faktën, kjo ka rëndsi. Në fakt thelbi kjo është gjërat e bukura të kalojnë shpejt, pra. Dhe ndonë duket sikur. Më mirë se thonë edhe që ditë më të mira do vinë, po ti do vite. Po gëzoju ditë sa Juli. Për shkak vitet e tuaja më të mira sa kanë zgjat. E do edhe një thënie mbrëmje tani. Ha, mbrëmje. Publicitet. Po ç'të duhet. Sa kanë zgjat.